Aktivitetit të pastrojmë lagjën tonë së bashku nisi në lagjën Matinjë në Prishtinë për të vazhduar gjatë ditës në të gjitha lagjët dhe qytetet e Kosovës, ku operon Meridian Express. Përgjegjësia e marketingut në Meridian Express, Besa Osmani tha se qëllimi i këtij aktiviteti është ndërgjegjësimi qytetarëve lidhur me mirëmbajtjen e ambientit. Qëllimi i kësaj kampanje është pikërisht ndërgjegjësimi qytetarëve që të jetojnë përreth me një ambient sa më të pastër. Kjo kampanjë, domethënë, është viti i dytë që po organizohet. Vitin e kaluar është prit shumë mirë. Kemi pasur jashtëzakonisht falënderime prej anës konsumatorëve. Edhe banorët e lagjës Matinjë u shprehnë të kënaqur me iniciativën e marrë nga Meridian Express, thanë se edhe vetë ata duhet të kujdesen për ambientin ku jetojnë. Është mirë besoj, edhe me e marrë iniciativën tonë së të banorës që kajnë në qëtë region, për shembull edhe ne jena student, edhe pse banojna vetë këtu, edhe është mirë ndo njëherë, pëse ka edhe shumë, edhe hecin shumë njërës, këna kalojnë, edhe besoj se mas i kalojnë që këna edhe është ambienti shumë i bukur edhe me lullë këtu, edhe me e majtë ashtu, me vazhdu. Po, iniciativa është shumë e mirë, pasi që ne jemi edhe si lagje pak ma e veçan pëshen edhe vetë, qësh është ambienti, këtu kanë mjëllë edhe lullë, iniciativa është shumë e mirë, ishkon mirë me markës iniciativa dhe firma tjera. Përfaqësues të Meridian Express bën të ditur se ky aktivitet do të vazhdoj çdo vit.